përplasen 6 makina në Durrës, shkatrojnë mjetet, shpëtojnë njerëzit. 6 makina janë përfshirë nga një aksident në Durrës, aksidenti ka ndodhur në autostradën Tiranë-Durrës. Siç shihet edhe nga fotot, automjetet kanë goditur njëra tjetrën. Shkaku i aksidentit ka qenë një frenim i fortë i makinës së parë dhe 5 mjetet e tjera kanë goditur njëra tjetrën. Shkaku dyshohet se është edhe lagështia në rrugë. Mes automjeteve të aksidentuara janë dhe disa makina luksoze.